Ndërkohë që edhe pagditi ndajnë të krishterët ortodoks nga krishtlindjet, kisha e shenjtë të shkujdesur në mënyrë të veçantë që këtë periudhë kreshme dhe para përgatitjeje t'u jap informacione dhe mesazhe të veçanta, si dhe shumë këshilla të vëra dhe të dobishme për jetën shpirtërore. Kjo diel për besimtarët ortodoks i kushtohet një mrekullie e cila i ndodhi një gruaje që kishte 18 vjet e kërrusur. Gjithë këto vite, ajo përballej me vështirësi dhe dhimbjen që krijohen tek njeriu nga mundimet e dobësitë e trupit. Perëndia i ofron njeriu atë që bota nuk mund t'i ofrojë. Ai i ofroi gruat çlirimin nga çdo dhimbje e mundim. Nëpërmjet kësaj mrekullie, Jezu Krishti tregoi dhe i dhuroi dashurinë që Perëndia ka për njerëzit, e cila bëhet e prekshme tek njeriu kur ai shpalos besimin e tij. Gjithashtu, sot të krishterët ortodoks në mbar botën kujtojnë Shën Nikollën, i cili është një nga shenjtorët më të mëdhenj të krishterimit. Pasi mbeti jetim në moshë të re, ai akushtoi jetën Perëndis duke bërë vepra të mira dhe shumë mrekulli. Ai njihet si mbrojtës i të gjithë atyre që udhtojnë në det. Gjatë persekutimit të Dioklecianit, rrahën e gjumtuan dhe burgosën. Episkopi i shenjtë, gjithnjë i gatshëm, në ndim të Grigjës mbi cilën e kishte caktuar Perëndia, i cili në fund i dha dhe kurorën e shenjtërisë. Kështu, kjo diel për besimtarët ortodoks përçon mesazhin se Perëndia do njeriu dhe dëshiron shpëtimin e tij. Shenjtëria është një kuror, e cila fitohet me lutje, dashuri, lëmosh dhe vërtetësi. Mbi këto virtyte, të gjithë të krishterët ftohen të presin krishtlindjen.